Përshëndetje, keni mbyllur mikrofonin, 1-2. Përshëndetje, dashur miq dhe mirëserdhë në emisionin Sekretet e Suksesit. Jemi sot me një personazh shumë interesant, me Hersi Matmujën, Hersi e cila na ka reprezentuar në Eurovisionin e 2014-s. Përshëndetje. Përshëndetje, Juli. Ju ftuam këtu si një nga njerëzit më të suksesshëm në muzikën e Shqipërisë, duke mos marrë parasysh klikimet e milionave të gjithë industrisë këtu, por duke marrë parasysh atë që unë mendoj personalisht si sukses, që është suksesi i këngës duhet jetë zëri, sipas mendimit tim. Një që di të këndoj, që di gjithë industrinë ashtu dhe jo një që thjesht ka numrat, po mund mos di të këndosh se mund të bësh një estradë edhe të vesh 100 milion shikime për shembull. Në radhë part falenderoj, në fakt u habita kur më shkruajte, mund të t'jap me ti, mund të flasim me ti, si që rendosëm nga shumë. Me siguri nuk jam një nga personazhet publike që u shkojnë bas klikimeve. Momentin që unë publikoj diçka, atëherë nuk më intereson më se çfarë ndodh mbrapa, sepse do thotë që unë kam jetuar në radhë part diçka. Derisa ka arritur tek rezultati i publikimit. Ndaj nuk më shqetëson më fakti klikohet apo nuk klikohet dhe në rast të dytë pastaj është dhe pjesa e koncerteve, mua më intereson më shumë live-i. Dhe në live rall hair, njerëzit që klikojnë ose vizualizojnë videot në YouTube, shkojnë, shikojnë këngëtarët nëpër koncerte. Varet gjithmonë edhe konteksti ku ndodhesh. Normalisht ku bën art, ku bën muzikë. Prandaj ishte mohabiti, unë ju njihja, të njihja nga disa video që rastisht i kam parë dhe vite më përpara me një udhtim që kishe bër nga ana tjetër oqeanit, mos gabofsha. Më pas kur më shkruaj të kujtova për aventurat e tua. Aventurat e Julit. Mund të them që muzika sot ka shumë mënyra për të bërë muzikë, për të bërë i famshëm, për të ndjekur suksesin ose ëndrrën. Dhe do të thoja jo për fat keq, por për fat të mirë. Normalisht në një treg kaq shumë të madh, në një oqean të madh, ti mund të gjesh çdo gjë. Diçka që mungon sot nga ana e dëgjuesit është ndoshta ajo sita. Që shpeshherë gjithë artistët futen në një sit. Gjë që ti në këtë rast nuk e ke bërë, sepse nuk i ke shkuar klikimeve, por i ke shkuar ecurisje, ke humbtuar diçka më shumë, ndoshta. Ke lexuar mbi mua, ke lexuar mbi personazhet që fton në emisionin tënd. Ndërsa në përgjithësi sot publiku që na klikon, pikërisht në vizualizim, meqense u fol për vizualizacione, për social, publiku merr atë që i sponsorizohet. Edhe ndonjëherë artistët. Si, më fal? Atë që shtyhet më shumë nga anë e marketingut. Eksakt. Gjë që nuk do të thotë që është vlerë domosdoshmërisht. Normalisht në jetën tonë nuk kemi nevojë vetëm për vlera, kemi nevojë ndonjëherë edhe për lehtësi, për anën si përfaqësore, edhe për të kërcyer, edhe për të argëtuar me diçka që nuk na bën të mendojmë shumë thellë. Por që në përgjithësi në sipërfaqe shihet në këtë moment shtyhen gjëra për shkakut që gjëra shumë edhe sipërfaqësore dhe kush punon ose kush jeton në koncerte është një pjesë shumë e mirë këngëtarës që jetojnë me live, me koncerte, me hulumtime, me duke studiuar, duke u munduar si diçka të re, pavarësisht se kanë shumë pak dëgjues nga ana tjetër. Por që i shkojnë gjithmonë asaj arsyes pse bëjnë atë që bëjnë. Por prap diferenca është kjo, dhe pse si e marr ti vet me marketingun dhe me këto, prap përfundove të na reprezentosh në Eurovision, që për mua është një sukses shumë i madh. Si ndodhi kjo gjë? Do të thonë, mua s'më intereson fama, as mua s'më intereson po vetë edhe bëhemi famshëm nesër. Ty s'të intereson muzika me klikime, po na reprezenton në Eurovision edhe më lart s'ka, se ku do vesh? Absolutisht, jam shumë dakord. Po ndodh. Ndodhin ato, po si ndodhin? Ishte ëndra ime, ishte ëndra ime, kjo ka ndodhur gati para 10 vitesh, pothuajse në 2014-ën, 2023, 9 vite. Për muzikën tani.
Un ka qenë një ëndër, ka qenë një ëndër, un kam studiuar muzikë gjithë jetën time, që në moshën 7 vjeçare, nuk kam bërë asgjë tjetër, një jetën time përveç se studimit, ulumtimit edhe tashmë jetoj me këtë me atë që më përpara ishte ëndër. Në festival kam marr pjesë për 5 vite, e kam dëshiruar fitoren. E kam dëshiruar shumë skenën e Eurovisionit. Ndaj, pavarësisht, aty, kur shkon në festivalin e RTS-s, nuk mendon klikimet, në rrëtë parë. Nëse ti flet me një këngëtar, në festivalin e RTS-s mundohet, gjdo këngëtar, në Shqipëri mundohet të sjellë këngën më të bukur që mund të këndoj, këngën më të vështirë që mund të dërgoj. Pastaj aty, normalisht, një do fitoj, isha unë, aq më mirë akoma, në vitin 2013. Në atë moment, të drejtë, nuk kam menduar as klikime, as gjë tjetër, përveç se ndjekjen e një ëndre. Ndoshta më shumë i mendoj tani klikimet që e kam racionalizuar pak dhe eksperiencën, edhe më saktë edhe rrugëtimin e muzikës që bëj në këtë moment. E kuptoj plotësisht. Pra, siç më the, ti fillove në moshën 7 vjeçare që të merresh seriozisht me absolutisht. këngën. Po si filloi një njerëz 7 vjeç? Duhet ta shtyn prindrit apo e fillon vet Pa apo diskutim, pa diskutim, pa diskutim, prindrit, familja, fillimisht një zyshe fillores që i thot hallës time, e cila ka studiuar flaut në liceun artistik, i thot sipas me ju duhet ta ndiqni sepse ka të dhëna artistike. Edhe që aty, që në atë moment, dhe më thënë, prindrit më dërguan tek Pallati Pionerëve, ka qenë atëherë, tani është kinema, mos gabofsha, në Tiranë. Edhe aty fillova të punoja me zërin, të studia muzikën, solfexhin, dhe nga një profesor në një tjetër, nga një profesor në një tjetër, arrita në liceun artistik Jordan Misja, studimet për kanto lirike, më pas bëra një vit në Akademinë e Arteve, derisa në 2009-ën fitova konkursin në Konservatorin Santa Cecilia të Romës, dhe u transferova në Itali për studime. Ndërkohë që bëja konservatorin, vija dhe në Shqipëri në festivalin e radiotelevizionit. Këtë punë kam bërë për 3 vite, ndërkohë që isha në për 4 vite ndërkohë që isha në Itali. Ndërkohë që eksperjenca ime e parë në festival ka qenë në moshën 16 vjeçare. Pra, ka qenë një rrugëtim, muzika ka bërë pjesë e jetës time. E dija që do bëhesha këngëtare, nuk di. Nuk kisha ndonjë synim tjetër, ecco. Nuk ishte edhe mundësi tjetër. Kjo se provon të Nuk njëjtën gjë, di për të kisha. mirë, do të më bukur. Don, shto këtu dhe talentin dhe zërin shumë të bukur nga këngët që kemi dëgjuar të paktën. Edhe mundimi nga 7 vjeç, qofse është vetëm ajo që bën, është normale që del Absolutisht, atje. absolutisht, me mishë me shpirt. Për një këngëtar që bazohet tek zëri, siç tham, është përfaqësimi në Eurovision gjëja më e lartë që mund të arrij? Për mua nuk ka qenë më e larta, sinqerisht. Ka qenë një pikë arritje shumë e rëndësishme, sepse është një kardizit shumë e madhe, edhe sot e kësaj dite, kur unë koncertin që kisha të shtunën, se tani kam një vajzë vogle dhe i harroj gjithë që që pojdo të duke marrë me te. Koncertin që kisha të shtunën, takuam në koncert një grup suedez, të cilët normalisht e njohin dhe ndjekin shumë mirë Eurovisionin dhe kur lexuam jo, gjëja parë që më thanë, sepse në komunikat stampe ishte thënë që unë merra isha pjesëmarrëse e Shqipërisë. Pyetja e parë ishte si ishte Eurovisioni, si shkoi në Eurovision, e gjithë ka qenë Eurovisioni pa diskutim shumë i rëndësishëm. Në rastin tim nuk ka qenë e vetmja arritje e madhe, sepse un kam shkelur vërtet skena shumë të bukura dhe shumë teatrë të Italisë nga më të rëndësishmit në Europë, në Kanada, kam shkuar deri në Korenë e Veriut për të dhënë mësim. Kam qenë një muaj në Pyongyang në vitin 2016. Pra un kam një eksperiencë vërtet shumë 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 interesante në backgroundin tim, që do të thotë Eurovisioni nuk është e vetmja eksperiencë që un do të tregoj një të nesërme nga jeta ime artistike. Kthehemi çik te Korea e Veriut, sa për një klap të vogël. Shkuat një muaj edhe ndenjët në Pyongyang. Po, një muaj. Kam dhënë mësim në konservatorin e Pyongyangut. Në vitin 2016, konservatori Santa Cecilia, një gjë unike në botë, unë do diplomohesha, në basë Eurovisioni gjithmonë kjo histori.
bën një quhet gjemelagjo, një binjakëzim me konservatorin e Pyongyangut. Kishte ndodhur edhe në 2009-ën që disa nxënës kishin dalë nga Korea, e veriuta që kishin ardhur që të mësonin, të studionin konservator, që sillin pastaj në shtetin e tyre eksperiencën e bla bla bla. Atë vit do të shkon të zysha e kanto jazzit në Pyongyang, në konservatorin Pyongyang, për dhe në mësim. Një avën për para tërhiqet për arsye frike, për arsye shumë, nuk i pëlqen të shumë ideja që të shkon të në Korean Everyut. Dhe e vetë një mundësi, diqa, të themi që drejtori i konservatorit mendoj që mund të tërgon të nga sërë konservatorit, isha unë, sepse kisha dhe një background internacional me antë Eurovisionit, përveç eksperiencës të këndimit, themi të dy zhanerave, si lirike dhe pop. Edhe kështu erdhi, ndërkoj që them të drejtën, më vjen pak dhe turp të them, që isha pak shumë ignorante nga politike. Nuk kanë qenë disa vite që unë vetëm nota haja, nota muzike. Edhe në momentin që më vjen, që më propozohet, nuk më thuhet cila Kore, më thuhet do ikësh në Kore të marrë, të japësh mësim për një paga shumë e mirë, eksperiencë bukur. Edhe unë, wow, po, pa tjetër. Edhe ndërkohë që kur marrë familjen telefon, dhe më kam ftuar kështu, edhe e pyetja parë që më vjen, cila Kore? Edhe unë thash, po Kore, qa Kore, qa du thot cila Kore? Kore? Ndërkohë pasaj e morë vesh gjithë historinë e Korez Virut edhe Tjugut. Them të drejtën, këta nuk e them me shumë krenari. Po, kështu ndodhi. ka shumë udhëtar në botë të cilët e kanë ëndër të vënë Kore, sepse është një nga vendet ku nuk mund të futesh dot. Edhe ata që bëjnë për të mashtruar sistemin, futen tek ajo zona mesatare që kanë ndërmjet Korezë Veriut dhe të Jugut, sa për ta shkelur të erojet atje, ne kemi qenë në Korenë e Veriut. Por person shqiptar që ka qenë në Korenë e Veriut, unë s'kam njohur personalisht që t'i flas. Mund të ketë ndonjë, mund të ketë patur, sidomos në kohët më parë, por nuk kam njohur ndonjë. Vetëm pa dashje në Kore. Është shumë e vërtetë, pa dashje. Dhe fal dhe them drejtën, më ka shpëtuar ajo ignoranca ime që mos që të shkoja pa frikë, që të shkoja pas një lloj kompleksi, domethënë në atë vend, të them drejtën. Më kanë ftuar dy herë tjera mbrapa dhe nuk kam guxuar të them po. Të them të drejtën, propriu, ta them siç është. Sepse ndonjëherë ajo është një frazë që më pëlqen shumë, libertà dal conosciuto. Do të thënë të gjesh lirinë nga ato të njohurat, nga njohuritë. Të lirosh nga njohuritë. Unë isha vërtet nuk e di. Mënyra më e mirë. Mënyra më e mirë për shkuar dhe për të shijuar atë eksperiencë që kam shijuar dhe vërtet e kam shijuar dhe ka qenë shumë e bukur sepse kam parë vërtet një vend që sot shumë njerëz duan dhe nuk e shohin, po mbi të gjitha unë personalisht ti do. Unë po s'më le njëri mua, kushtë më marrë një muaj mua atje. Diti bjerë në vegle muzikon. Që nesër direkt, po të më marrën që nesër, është nga vëndet më unikë, në base për 10 vjetë do hapet, si që hapet gjdo loj këpiri, por për momentin është nga vëndet më unikë. Pa diskutim. Si u mbajtën atje, si kemi këpritja, në hotel, në shpi? Në hotel, ishte një hotel që rinjen vetëm të huajt, edhe ndërko që kisha shoferin, një përgjegjëse ministrisë edhe një përkthyese me vete gjithmonë që flinin hotel me mua. Isha gjithkohë, domethënë, e monitoruar normalisht, po edhe mbrojtur, domethënë, ato nuk e di për çfarë bënin më shumë. Po nuk është se më interesonte shumë, them drejtën, kjo pjesë. Thjesht unë nuk e ndjeva atë presionin që shumë njerëz flasin normalisht, sepse nuk e dija për showa, për fasada, për shumë gjëra tjera. Dhe asë nuk pyesja shumë normalisht. Ushqimi si e ki? Ushqimi gjëra koreane që unë kisha kimchi, a më përgjur. Ishte, është një loj lakre, të themi, për ngjason lakrës, që ishte shumë e mirë. Po, ushqimi normal, ushqim oriental, që jemi mësuar dhe tam normalisht në restorante, po që në qikë më e veçantë, pa diskutim. Po talentet, personat, ata që ju i mësuat, ishin më të mirë? Jo, ishin absolutisht, ishin shumë të devotshëm, shumë një vullnet i paparë. Plus, unë nuk e dija, po kjo masterklasa që do bëja këtë një muaj, ishte dhe për mësuesit e konservatorit. Ndaj, unë gjeta, unë isha 26 vjeqe, isha vërtet shumë e vogël, në fakt,
për shtypja parë, më thanë më vonë, presidenti konservatorin tha kur ju pash për herë të parë, thash si ka mundësi një person kaq i vogël të këndoj mirë ose të mësoj mirë, ndërkohë që pastaj ta ndru. Atë mësi që gjithë me radhë kanë qaj, do më thënë. Se kështë shumë sedër. Kështë shumë sedër. Edhe presidenti konservatorit tonë që kështë ardhë me mua, tha, mirë, tha, mendova që do ishte në vështirësi, sepse normalisht, unë isha studente konservatorit, do shkoja të jepja mësim 60 pedagogëve në Kore, po, informacione që kishin shumë të kufizuara, do më thënë arrinin deri te Toto Cotugno, njihni diçka të Andrea Bocellit, po kaq, do më thënë nuk... Ata donin edhe madje, shpesher, ndoshta kam shkuar dhe kundër ideologjisë gjithë politikës, sepse ndërkohë që një politik që ndjek atë rregullën që gjithë janë njësoj, gjithë duhet të jenë njësoj, më thonë zan, sepse unë kisha fëmin aty, Kurika, më përshëndeti në aeroport, babai një i njërit nga studentëve, që ishte drejtori i policisë së aeroportit. Ndaj, njerëz me poste, nuk kisha këdo. Dhe, kishin smartphone, kishin Zoom që regjistron në kualitet mirë, që dua të them, unë pash këtë klasë shoqërie, nuk pash pjesën tjetër. Më kanë bërë, bëj disa, po, kanë bërë ato gjirot politike të ato të gjyshi edhe babai i Kim Jong-unit, lulet të buste, dhe më thënë gjithë këto ishin për të bërë, dhe më thënë nuk kisha nga shkoja. Jo, normale, ka disa vënde, dhe Turkmenistani... Janë në regula, dhe që... Njëtë më shumë atje se kemi parë më shumë televizor që janë kështu normale. Po diskutim. Po, ka qenë shumë veçantë si eksperiencë, edhe nga ana njerëzore ishin shumë më të dashur se Korea e Jugut, ato që njohun nga Korea e Jugut, sepse në Korea e Jugut i kemi pasur konservator pa diskutim shumë. Besoj se edhe në qofë se u jepe mundësia, mbas edhe mu mikëpritës vëndasit, duke parë se... Po, e më vitin për dit me çokolata, me fruta, me gjërë, më kisha, do më qoshin këmë, do më si neve dikur, tani, së bëhet lafë, që të bëhet një respekt i ti. Uaj, tani ke plot në rrugë, pjot njëri për rrugën, i këtuaj se më keni pjot një zërë vetë, është shumë interesant. Këthemi pak të skena, në kurjet të skena, se dua ta ndjej në vetë të dytë, si thonë, pa në dorë të dytë atë ndjenjën kur hipën në skenë, një skenë të madhe, qoftë në Itali, qoftë në Europë, qoftë në Eurovision, gjitha këto. Si ndihesh kur këndon atje? E ke bërë me prova miliona herë njërën tjetër dhe je para një audiencë dhe thua çdo milimetër, çdo gjë keq, domethënë më bie mua keq. Është ajo pjesa atje. Pa diskutim, po këto mendime nuk i kam më tashmë. Për fatë mirë për eksperiencës. Aty ku jam, mundohem gjithmonë të japë më të mirën e momentit, sepse unë kam bërë një spektakl për 3 vite, Don Giovanni, dhe është i njëjti spektakl me të njëjtat rroba, vetëm ndryshon të teatri, po nuk është se, unë kam interpretuar rolin e Don Elvirës, po si që isha sot, Don Elvira nuk isha nesër, se nuk isha pas nesër, sepse çdo ditë, njeriu jeton emocionet të ndryshme. Normalisht kualiteti në përgjithësi nuk ndryshon i performancës, po emotivisht diku jep më shumë, diku jep më pak, pa diskutim. Por, ajo që më ndodhë mua tani, kur dalë në skenë është krijohet një lloj velo, një velo shumë e lehtë mes publikut dhe skenës. Ndaj, kjo mbi gjitha kur interpreton role ose në teatr, që ke një personazh që ti futesh brënda edhe nuk je më hersi, po je ai personazh dhe mundosht t'ja veshësh emocionet e tua ati personazhi. Dhe më sakt të bësh atë personazh të flasi ato ndjenja, pa i egzageruar, pa diskutim, duke i kërkuar brënda ti, jo më brënda hersit, po duke i dhënë diçka personazhit. Kjo është një reflektim shumë i bukur, sepse jo më larë se par mbrëm po e bëja me vetën time. Kur fikë ndritat e publikut dhe janë vetëm projektoret mbi ty, është një krijohet një silencio, një çast heshtje, edhe aty fillon ekzistenca jote si këngëtar, si artist. Në ato momente ti vendos
ose më saktë, ai është momenti më i rëndësishëm i koncertit. Sepse nëse merr për mirë të themi, të themi me fjalë shumë popullore, atëherë koncerti vazhdon ashtu emocioni deri në fund. Nëse krijohet një lloj distaku, një lloj distancë me publikun që në atë moment, është shumë e vështirë deri në fund pastaj ta krijosh. Ndaj ai është impakti i parë që un mundohem gjithmonë ta kuroj këto momente. Nuk kam ato frikrat që kisha në fillim, mirë, keq, jam unë në ti. Në Eurovision pa diskutim që kisha. sepse kje vetëm 3 minuta, ndërkohë që koncertet që bëhet tani janë 1 orë gjysë dhe kam kohë, edhe nëse ndodh diçka ta rekuperoj, aty ke 3 minuta kohë që tregosh çdo gjë nga vetja jote dhe nga kënga. Por më shumë përfaqëson një shtet. Që të mbështet ose nuk të mbështet. Ndaj, presioni është vërtet shumë i madh. Jeshtë mase. Nuk e dija e përgjigja pyetjes tënde sakt ose siç qartë, domethënë. Jan po flasim për dy momente të ndryshme të karrierës time, Eurovisioni dhe ajo që jam unë tani normalisht. Dhe ishte. Po, jo. Qartë po, sakt nuk e di sepse fjala sakt nuk ekziston mendoj. Sakt, qartë në fakt, në fal qartë përgjigj pyetjes. Po, jo, më përgjigj. Sakt, jo, sakti nuk ka në këtë mes. Për veten time sakt ndoshta, po jo për eksperiencat e dikujt tjetrit. Duke parë dhe këto projektet e fundit që ke bërë, u kuptova të shikoj në çlloj muzike apo në çlloj çfarë lloj këngëtari je, po nuk e kuptova. Atëre, kjo është mungesa e marketingut. Jo, kjo mbase është thirrja jote e hapur që i bën të gjitha dhe zëri jot mund t'i bëj nga të gjitha anët, po cilat janë ato fortet? Si thon, ato... Pa diskutim, kjo është një nga momentet ndoshta edhe vështirësi që kam unë për të ardhur te publiku shpeshherë, sepse unë në radhë parë ndjek atë që më pëlqen mua. Kështu që unë deri tani për momentin projekti kryesor që kam është një duo me një vajzë që i bie Archie Lutës, që quhet Hana projekti. Dedikohet ka, në fillim i dedikohesh Hanës, Hana Ngeg, nga Kuksi, nga Vion, Han. Me Ilaria Fantin, që është kjo muzikantja e muzikës baroke, merri me zbulimin, me hulumtimin e muzikës tradicionale në botë, world music. Me, normalisht duke riaranxhuar, duke i përpunuar për instrumentin që luan Ilaria, që është një instrument që luan muzikë baroke, lind për atë zhanër normalisht. Unë me vesh dhe në familjen time jam mësuar që t'i bie dahireve në mënyrë tradicionale, kam dëgjuar maman gjithë kohës. Edhe shoqërohem edhe me dahire daf ose perkusione në kornizë, siç e quajmë. Po e pas që e luan dhe vet, domethënë të dyja bashkë. Po, është një gjë shumë natyrale, domethënë, është tradicionale në maksimum, po jo vetëm në Shqipëri, edhe në shumë tradicione të ndryshme të botës. Ky është projekti kryesor, ndërkohë që aty ku dua të shkoj unë është një kurorzim që është shtyr për shkak të shumë ndodhive tra pandemia, shtatzania, vajza. Një CD me muzikë shqiptare, ku do të ketë shumë muzikë lumjane, kuksiane, nga unë vi. Është që në vitin 2020 kam zbuluar disa këngë që më kanë kthyer në rrënjët e mia, sepse unë kam ikur nga Kuksi, familja ime ka ikur nga Kuksi kur isha 5 vjeçë, dhe nuk kam pasur më kontakt me atë qytet. Ndërkohë që e ndjeja shumë dëshirën, sa më shumë rritesha që ta njihja. Nëpërmjet muzikës ndodhi edhe më bukur, dhe në fakt është një Kuksi ka vërtet muzikë tradicionale shumë bukur që njihet shumë pak. Edhe në Shqipëri. Ke dëgjuar ndonjëherë natën të dedikohet natës kuksiane muzikës Kuksit ndonjë spektakël? Kam dëgjuar atë që bëre ti vetë me RTS-n. E vetë. Po, doja domethënë që avash ngadalë që të dëgjohen këto melodi janë vërtet shumë të bukura dhe ky është projekti i radhës, domethënë aty ku mund dua të arrij këtë vit.
Edhe shpresoj që ta arrij sepse realisht në tempizëm është pak e vështirë sepse unë vajzën e kam vetë gjithkohës edhe Një pyetje interesante që kam unë gjithmonë me artistat. Kush janë këta tre njerëzit në fushën tënde gjithmonë që ti admiron ose respekton? Janë gjithë, be, për momentin të drejtën, tani të them kështu janë shumë e emra, janë shumë, pa diskutim. I pari njeri, do them njerëzi që për mua kanë qenë të rëndësishëm. Pa. I pari njeri ka qenë këngëtari Miro Frederik Ndoci, cili ka kompozuar dhe këngën e parë me cilën ka marrë pjesë në festivalin e radio televizionit. E isha vetëm 16 vjeç, kështu që ai ka besuar tek unë, tek talentin. Familja ime pa diskutim është e para, sepse siç e theve vet, 7 vjeç nuk është e mundur të ndjekësh muzikën, ata më kanë shtyr gjithmonë. Për momentin nuk di të them, sepse nuk kam një person. Më pëlqen shumë artist, por nuk kam një person të veçantë që do të thoja. Mbase dikë që do na rekomendoje ta dëgjonim dhe ne të tjerët. Ah, dikë artistikisht. Artistikisht. Po, për shembull, këngëtaren Rona Nishliu, por jo Eurovisionin, e dëgjoni projektin e saj me motivet tona ose Mindil. Në rregull, do e dëgjojmë. Ja, një nga. Se janë shumë këngëtare shumë të njohura në Shqipëri që ndoshta kanë bërë dhe projekte të tjera dhe nuk publiku i thjeshtë, publiku nuk para i dëgjon shumë, nuk i njeh. I njeh vetëm për pjesëmarrjen në Eurovision. Kolegja ime Ilaria F, Ilaria F. Ka një projekte shumë interesante. Them të drejtën, ëndra ime në këtë moment nuk kam persona, por kam ëndra. Do ishte shumë të bëja një rezidencë artistike. Një rezidencë artistike në Shqipëri, në Mal. Në Mal. Edhe në një vend që të ketë lidhje shumë me natyrën, sepse arti nuk mund të ndahet nga natyra, domethënë, po koncertet të ndaja sheshe. Po aty ku lind arti lindë afër tokës, afër ujit, afër lumenjve, afër malit, afër detit, afër natyrës, frymëzimi. Me instrumente akustike besoj unplugged. Unplugged, ato janë ëndrat e mia, domethënë të bëj koncerte në vendet afër ujvarave ku dëgjohet më shumë ujë se sa zëri. Do vjen me ukon atë luaj. Po si do ishte në pjesën teknike, domethënë do. Po, pjesa teknike nuk është e pazgjithshme sepse mjafton të zgjidhen instrumenta akustik. Edhe të bëjnë koncerte për pak njerëz. Do jetë e përkohshme, e përhershme, do jetë çdo të diel apo do jetë një javë, një herë në vit për shembull. Rezidenca do të thotë që duhet të mikprisi artista që të cilët japin vendit. Japin territorit. Ndaj rezidencë artistike që artistët vinë për krijuar, frymëzohen nga ambienti, po njëkohësisht është një marrëdhënie, no? Është një shkëmbim. Pra është një projekt afatgjat, çdo. Nuk është si festivali. Është një projekt afatgjat, nuk është si festivali. Pa diskutim. Jo, duhet të jetë afatgjat. Festivalin ne po e bëjmë tashmë, do jetë edicioni i tretë i Gjallica Festival, The Gjallica International Festival. Të cilin kur e kemi? Të radhës? Në fillim të gushtit. Në fillim të gushtit. Po. Data do t'i saktësojmë, po. Do jesh i pari që do t'i dish. Ne di që ti do të pëlqen të një eksperiencë të tillë, duke par pak atë që bën, domethënë. Bëjmë dhe më shumë ne. Do e gjejmë diku anash, se muzika është gjithmonë, domethënë, dikush mund të thotë që shiko, unë luaj një instrument dhe jam afër me muzikën, po mund të mos luash asnjë instrument dhe ti jesh shumë afër me muzikën. Pa disku është absolutisht e vërtetë, absolutisht e vërtetë. Nuk ka prioritet. Okej, mbase ka një teorike, kupton? Shiko, unë luaj X instrument, kështu që mbase jam më i mirë, di më shumë gjëra, po dhe një që s'di nga muzika mund ta shijoj po në të njëjtën mënyrë me dikë që di një. Madje edhe më shumë shpeshherë, sepse muzikantët janë pak të
ndonjëherë ne muzikantët, kur unë shkoj të shoh opera, shikoj si këngëton, si këngëton këngëtari, si ka pakutet, si ka bash, si ka notat e mesme. Domethënë, ana teknike hyn gjithmonë, është e pamundur. Është një defekt profesional ai. Është gjuna, dëgjon muzikë dhe në vend të kënaqesh thua, "Okay, kjo është në 3 të 4." Po, ndërsa një person që e admiron e dëgjon shpeshherë edhe me një shije pak më pak të diktuar nga profesioni, edhe nga ambicjet personale. E kuptoj. Ja. Është po i më jashtëm, është më jashtëm, është pak më pak emotivisht i cënueshëm themi nga ajo që dëgjon. Interesante kjo mënyra se si po. Është. Jashtë muzikës, edhe familjes. Më shumë te hobbit, me çfarë merresh kur nuk merrem me muzikë? Se domethënë që 7 vjeç me këngën i bie të këndosh gjithë ditën mos bësh asgjë tjetër, e kupton? Le të dëgjosh. Po, dëgjoj. Nuk është se kam pasur dhe shumë kohë të zhvilloj hobit të drejtën deri në këtë moment, sepse muzika është gllaboron. Dhe një herë edhe jam shumë xheloze për disa momente me partnerin ose me për shembull këtë vitin e parë të vajzës e kam dedikuar totalisht, nuk kam bërë koncerte pa diskutim, po ajo ka qenë kur e fjala. Shpeshherë me xhelozi i kam mbajtur për vete disa momente se muzika, turnet gjithmonë të gllaborojnë. E vetëm një gjë që ja lejoj vetes ka qenë sporti, palestra ose diçka tjetër për vrapi, që më pëlqen, po për hobi tjetër të drejtën nuk është se kam pasur kohë. E shkreti kalamat do bëhet muzikant dos ka ku vete. Këndon që tash i them po nuk ka nga të dali sepse un kam kënduar shumë kur isha 7 zën, kam bërë shumë koncerte. Babai Hanës është violoncellist, është non-stop duke studiuar, e kështu që është pamundur. Po muzika na bën më të mirë. Po organizimin javor, si e bën? Atëherë. Tani do të kthehem prapë te mama Hersi, mama këngëtare Hersi. Po më dëgjon. Dëgjoj. Po, e kësha fjallën, do me thënë, ka një pjesë ku të hënën 4 orë bën vetëm ushtrimet e perfect pitch, që i thotë Amerikani, do me thënë me nota, apo... Ka një përpara dhe një pas hanës, gjithmonë. Tani, duhet flasë më përpara, unë mund kaloj edhe tërë ditën me Jakobon, duke përpunuar këngë, duke... Deri në dark, me skedën audio, duke bërë prova si funksionon, për pare se të shkojmë studio për shëmbull, për projektet caktuara, ose pa diskutim vokalizat, po 4 orë nuk është e mundur, sepse... Jo, në basë nuk jetë 4 orë orari që... pa diskutim, po nuk është se kam pasur në një limit orari, dhe më thënë mund të merë të gjithë para ditën për punimi një këngë tradicionale, sepse janë, ti mund të marrësh një këngë shumë të thjesht, po... do ta këndosh në mënyrën tënde derisa të ty brenda e dëgjon disa herë derisa aty do një instrument të tillë edhe i kërkon një shoku tënd lutem ma regjistron çik të ma dërgo edhe është gjithmonë një proces i gjatë. Tani normalisht koha, them drejtën, është shkurtuar jashtë mase, po është bërë dhe ndonjëherë më cilësore ajo pak kohë që unë i dedikohem vetes. Sepse është më e pakët. Duke bërë gjithkohës muzikë, nuk është se ketë nevojshme që të programosh normalisht. Kur ke koncerte pa diskutim. Po në përgjithësi, në momentin që ti krijon një projekt, për shembull unë kam Duon Hana, ne kemi një repertor, një program. Pjesa e fillimit është ajo pak më e vështirë, themi sa të krijohet, sa të nëpër koncerte dhe krijohet programi shpeshherë, sepse ti shikon çfarë i pëlqen publikut më shumë, çfarë nuk i pëlqen. Ku bie koncertit, të cilat pjesë dhe ku do të heqesh. Ndaj, duke e shfaqur si program, atëherë ti e kupton. Në fillimet e krijimit të një programi, atëherë ke më shumë punë, sepse po në momentin që ti e krijon, pastaj është shumë e thjeshtë sepse ti atë program, ato orë që ti shpenzuar do t'ja marrësh frytet një herë rreth parë, kështu që do e bësh, nuk e di, 20 herë, 30 herë atë koncert. Duke ndryshuar ndonjë pjesë të vogël pa diskutim. Po, sepse ndryshe nuk ka kuptim që ti tulesh një muaj, dy muaj punë për të krijuar një program dhe ta bësh vetëm një herë. Nuk ka kuptim fare. Ajo si ide. Ndaj kjo është ecuria themi e programeve të mia.
kur ke, kur, më përpara normalisht kur ka prodhime operistike. Dhe në atë rast është e njëjta gjë. Ti 2-3 muaj krijohet prodhimi, duke filluar që nga kostumi, që nga shkurtimet Itali që quhen, zakonisht kanë bërë produksione të rivizituara që kanë pasur shumë sukses, të operave të fundit që kanë bërë ka qenë Carmen dhe Don Giovanni i Mozartit. Me Don Giovanni për shkakun kemi shëtitur për 3 vite me radhë me të njëjtën operë, me të njëjtën program, domethënë një orë gjysëm, truku një lloj, ishte shumë e lodhshme, ha, shpeshherë, më mërzitesh edhe vetë. Mozart i vetëm atë. Po. Kur shkonte Prag, Vienë, Bonn. Eksakt, domethënë turne. Në Francë kemi bërë shpeshherë sepse Franca është gjithmonë, anzi, madje Franca e ka komisionuar rivizitimin e operës, Festivali Lyonit. Por që janë është pjesë e profesionit edhe ajo, profesionalizmit, se ti shpeshherë normalisht të këndosh 16 netë rresht njëjtën operë. Që nuk lodhesh nga vetja, lodhesh nga zëri, nga zëri jot shpesher. Po që ajo, është pjesë e profesionit aty. Aty, një kolegu im, thoshte diçka shumë simpatike. Sonte dhe vishte xhaketën, jam modalitet bonifico. I bankë, dhe më të, sonte kam dhe një gyrë, kjo ishte shpesher, sepse lodhesh normalisht duke 3 vjet me radhë, njëtat arjet, njëtat muzikat, njëtat beg vokalet, njëtat kërcime, njëtat veshjet, njëtat... Kjo është. E njëta histori, e njëta... Dhe në sa më shumë që futesh, aq më shumë ekspert. Shiko, po, diskutim. Ajo është. Unë po e shijoj jashtë mase bisedën tonë, dhe do mund vazhdoja një 10 orë të tjera, po si do që do bëjt 3 pyetje e fundit, sepse besoj se... Aq kohë u lejoj dhe njerëzve që shikojnë. Tani, këta njerëzit që shikojnë, sidomos të rinj dhe të reja që duan të ndjekin hapat e tua, pra të bën një këngëtar artist, jo këngëtar i njohur. Jo vetëm i njohur, se mund të jesh shumë i njohur, si që ti vetë e njohur. Nuk ndahen gjërat, atë ndodhin. Ne kemi dhënë fokusin atje, po shumë e njohur je. Po unë të njoh, kështu që po të njoha unë kam haruar, se të njohim vetë atë vërtetën. Edhe por e pyetja është për këta të rinj dhe të reja që duan të ndjekin hapat e tua. Çfarë duhet bëjnë? Çfarë këshille u jep? Në rast parë ta pyesin veten, a e duan realisht muzikën apo duan thjesht dy foto në Instagram duke kënduar. Në rast parë, sepse social media ka hyrë shumë në jetën tonë, është pothuajse është një kemi një binjak aty. Binjaku i mirë dhe binjaku i nuk e di dikush aty. Ndonjëherë dhe motrën time kur e shikoj në Instagram them ke personalitet dyfisht shpeshherë me fotot, se nuk të njoh aty, të njoh ndryshe. Ndaj pyetje të ushqej. Duhet vjen përpara pasqyrë dhe ta pyesin veten mirë. E dyta është që ta studiojnë muzikën, edhe nëse bëj një muzikë të shitshme, nuk po them fjalën komerciale, sepse duket sikur është komerc, sikur thua komerciale, thua diçka që nuk ja vlen, dhe nuk është e vërtetë, sepse në botë ka muzikë komerciale që shitet me e bërë me disa standarde, pa diskutim, se ndryshe nuk është catchy, nuk është e kapshme. Unë nuk jam në muzikë, nuk është ka muzikë të mirë edhe muzikë të bërë jo mirë, nuk është se i zhanri përcakton cilësinë ose vlerën e një pjese. Ka një pjesë opera shumë të bukur dhe një pjesë pop super shumë të bukur, sikur se ka opera jo shumë të mirë dhe pjesë pop jo shumë të mirë. Ndaj, do t'ju thoja të zgjidhnin ose më saktë të ndiqnin rrugën edhe të hulumtimit dhe studimit, sepse nëpërmjet muzikës ata njohin një rast par veten, edhe aty ku dëshirojnë të shkojnë në atë moment. Mos të mendojnë kurrë që nëse arrin një sukses ose nëse do ketë një pikë Eurovisioni do jetë maksimumi aty. Sepse në atë moment kanë humbur. Ka gjithmonë një mbrapa. Çfarë ndodh mbrapa do të mendohet gjithmonë për sa i përket muzikës. Italianët e thonë, je në një moment alle stelle, alle stalle, dhe të ndodh
ashtu vërtet. Sepse unë isha me datë 6 maj në piedestal në Copenhagen dhe me 8 maj isha duke bërë provim në historisë muzikës konservatorë. Tani nuk ishin stale me siguri, po nuk isha përpara 12.000 veteve. Ma që të dyja më duken gjërat larta po. Pa diskutim janë të larta, pa diskutim. Më saktë isha duke marrë trenin për të shkuar në konservator, me bërë provim në e kërë. Po, dua të them që studimi, ulumtimi, edhe mos kënaqja me pak. Kjo është gjëja kryesore. Pastaj rrugtime se cili vendos vetë. Ndiqni atë që bën herë si X-i dhe Y-i, po se cili nga ne vesh kputset e veta vetë. Ndaj, diçka që është mirë për mua, ndoshta është më pak e mirë për dikë tjetër. Unë shpresoj të jem një shembull, po jam një pikë në oqean, në këtë oqean kaq të madh siç është muzika sot. Nëse doni bëni muzikë komerciale, muzikë që shitet, muzikë që pëlqehet, bëjeni me dinjitet deri në fund. Jo sepse e bën ai, ose se e bën ky, ose se e bën X-i, Y-i, Z-a. Kjo është, do me vendosni me kokën tuaj. Dhe atëherë do ta shikoni veten me krenari për para pasqyrës. Një të nesër me. Duhet të kaloj ky i riu, kjo e reja, duhet të kaloj nga hapat e festivalit për të ardhë të paktën si një lloj site, si një lloj kështu, si një lloj site, sepse të paktën me sa di unë është i vetmi festival që këndohet live. Festivali është një sit jashtëzakonisht e rëndësishme për dikë që do të konsiderohet këngëtar. Sot është edhe një etapë, është një etapë, një vend ku promovon në një mënyrë edhe shumë dinjitoze, absolutisht shumë, sepse festivali dihet që ka qenë gjithmonë dhe do të vazhdoj të jetë elitar. Sot ka edhe më shumë mjete që promovimi, sepse është dhe Eurovisioni, do më thënë përvecse publikut shqiptar, në antë festivalit kapet një publik akoma më i gjërë që është ajo Eurovisioni dhe nuk është pak. Po që festivali, që në provën e parë me orkestrën ti sitesh. Unë nuk të dija asnjëherë atë se nuk di të këndoj, po të dija do veja me gjithë do. A ti të dritën leqet e këmbëve, nuk ke, do të s'është publiku çfarë është orkestra. Po të dija do veja, po ja që s'di nga kënga, si amarr. Okej, tani pyetja e dytë nga këto tre të fundit. Është okay. Në përgjithësi, jo vetëm për këngën, në përgjithësi për njerëzit apo për rinin. Ke ndonjë këshill nga mësimet e jetës që ke marrë? Këshilla pak e thash përpara, po do ta ripërsëris, është në jetë. Ti vetë e bëj si di vetë. Pyet 100 vetë bëj si di vetë. Unë 10 them se 100 janë shumë. Gjithmonë kam zgjedhur atë anën, mos pyet hiç njerë bëj si duash, njerë mirë se zakonisht kur pyet 10 apo 100 bësh mesatarja atyre. Qëse do të bësh mesatar, pyet 100. Jo, bëj si di vet kur pyet 10 vet, se do të thotë që e ke shumë të fortë atë unin, se uni është shumë i rëndësishëm kur ti e bësh këngëtar, kur ti del në sken, kur je lead artist. Është pa diskutim i rëndësishëm, ai egoizmi pak personal, jo në anën negative, në anën pozitive kur del në sken, të duhet të ndihmon. Kur ti ke një orkestër që luan poshtë, ti duhet ta hash orkestrën. Kjo është ideja, domethënë që në momentin që ti jesh në skenë ose do të marrësh ose merr një vendimin që të bësh këtë, ti duhet të jesh aty, duhet të ekzistosh. Kjo është kryesorja për mendimin tim. Protagonizëm. Protagonizmi në atë moment, por protagonizëm do të thotë që ti je plot brenda. Real, protagonizëm real, jo protagonizëm fodull. Bëra një, kështu prandaj përmenda Instagramin, se shpeshherë vetëm shitemi sot, shitemi aty plot, foto, video. Pa fund, domethënë. Vetëm content. Bën content. Bën një këngë në muaj, muaj për muaj, ti je atje miliona klikime. Këtu hidhu atje Dilandej, bëj këtë. Kush jeti në fund, nuk e di unë kush janë, po kam krijuar atë njeriu atje që është këngëtar edhe exact, në... është një binjak i mirë dhe një binjak nuk e di se si e brënda pastaj. Po, e mamën kohën e pandemisë, që visheshin njerëzit, pse u vesh ora ku do vesh, jo do bëj foto, thotë do ulem prap. Një orë gjysmë. Kanë ardhur kohë të
çuditshme, sidomos në pjesën e këngës, që është e vështirë të kuptosh se kush këndon e para punës, se nuk dim kush këndon mirë, nuk dim dot kush këndon mirë, kush filter, kush vetëm autotune, kjo është e padiskutueshme edhe për publikun, po unë kam më shumë me ata, me vetveten, jo me ata, me vetveten, unë kam më shumë me veten tim, unë flas për veten këtë rast. Unë dua të jem mirë me veten, është një fush që ka kaq shumë patina, kaq shumë sipërfaqe, sa ti humbet vetvet. Ndaj duhet ta dish të jesh, të ekzistosh brenda vetes përpara, sepse të merr me vete dhe ti në fund nuk e di se kjo fabrik nuk e di se çfarë të nxjerr në fund fare, në pas. Personalisht, pavarësisht këngës, violinës, violoncellit ose çfarë do aktor, aktrimit, thjesht është proprio showbizin vetvete që është i rrezikshëm nga ana personale, nga ana psikologjike. Edhe mbi gjitha me se çfarë rrugë ka marrë deri tani. Sidomos për të rinjt, sepse kur unë isha 23 vjeç nuk kisha mjetet për të luftuar disa gjëra që i kam sot. Që nuk i luftoj, ja? Ju iki edhe basë, se s'mundosh me në mullin të erës nuk luftohet. Kjo është. e kuptoj plotësisht. Okej, okay, atëhere, pyetja fundit për ta mbyllur në një moment, apo me keqardhje nga ana ime të paktën personale, është një përmbledhje e projekteve që ke në të ardhmen, ku të të gjejmë, ku të të dëgjojmë, ku të të shikojmë. Atëherë, normalisht, për momentin, unë jetoj në Itali, punoj këtu për 13 vitesh, edhe kam koncertet e mia me projektet këtu. Po punoj për në Shqipëri dhe për verës, për qeshorin, korrikun edhe gushtin. Por, data sakt, akoma është shpejt, me siguri do t'i ndjerë në muaj që do të vinë. Unë veproj zakonisht në zonën e Venetos për momentin, Venecia, Vicenza, Padova, Verona, sepse jetoj këtu, por edhe Rom, sepse në Rom kam jetuar për 10 vite dhe kam aktivitetet e mia dhe aty. Ndaj, këto janë kryesoret. Projekti që kam zemër për momentin, si që thashtë më përpara, është realizimi të distime në muajin në prill, edhe që do dali për verën dhe do tjetë një projekt në muzikë shqiptare, por të revizituar me instrumentet të muzikës klasike me cilët unë kam të bëjë sot. Sa bukur. Bukur fare. Atëre, në qofë se ne duam të... unë do i marrë vesh të rejat, por në qofë se dikush do të marrë vesh të rejat, emrin e keni këtu të shkruar, herë si matë muja e gjitha bashkë mund të gjeni në Instagram, edhe për çdo që qëtë... Të kemi këtë pjesën të dim se kush është kush dhe ku mund ta shohim. Faleminderit shumë për kohën tënde. Faleminderit ty Juli, ishte vërtet një bisedë shumë e këndshme, shumë e bukur. Që më bëri të mua të reflektoj shumë. Më bëhet qejf. Shpresoj një ditë që diku atje maleve të dëgjojmë apo edhe mbase të luajmë, pse jo, një pjesë muzike, qoftë edhe të vogël që të shikojmë si është në atë pjesë natyrale. Do të ndodh, patjetër, do të ndodh. Faleminderit shumë për kohën, të uroj gjithë të mirat. Zonja dhe zotrinj, ishte Hersi Matmuja, e cila është një nga këngëtarët më interesante që kam dëgjuar. Jo për gjë po na çoi edhe në Eurovision, që është një hap shumë i madh. Faleminderit që na ndoqët. Shihemi javën e radhës të hënën në orën 5:05.